Sinoptikania Lajda Porja në një lidhje televizive ka folur për situatën meteorologjike në vend, ku tha se deri në datën 25 gusht parashikohet moti mirë dhe temperatura kryesisht të larta. Porja u shpreh se temperaturat maksimale pritet të shkojnë në 40 gradë Celsius. Në pjesën e dytë të ditës do të kemi rreshje shiu në zonat veriore e më pas në ato qendrore. Në bregdetet e Vlorës, Sarandës dhe Eksamilit nuk priten rreshje, transmeton Shikopik News. Deri në datën 25 gusht pritet të ketë moti të qëndrueshëm me temperaturat e larta, të cilat do të regjistrohen në Shkodër dhe 32 gradë do të regjistrohen në Korçë. Më vonë do të ulen sërish temperaturat, ku do të jenë 32 gradë. Parashikohet edhe prezencë e vranësirave dhe lagështirës. Megjithatë, kjo val nuk do të shënojë jo më shumë se 40 gradë Celsius deri më 25 gusht, u shpreh Porja. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.